Diplomati Shaban Murati promovoi librin Kalvari Diplomatik i Shtetit të Kosovës. Në këtë botim, ish ambasadori është përqendruar tek disa nga problematikat diplomatike të shtetit të Kosovës gjatë 10 viteve të fundit. Ai trajton çështjen e ekzistencës së këtij shteti, njohje diplomatike dhe përpjekje ndërkombëtare, pa anashkaluar raportin e Kosovës me shtetin e Serbisë, që ende nuk e ka njohur. Gjatë konferencës që u mbajt për librin, diplomati Murati shpjegon arsyet e këtij botimi për lexuesit. E botova për të rritur sensibilitetet e shoqërisë shqiptare, të neutralizohet çdo lloj përpjekje për të sabotuar çështjen tonë kombëtare. I pranishëm për të referuar për librin ishte edhe zëvendës kryeministri i Kosovës, i cili komentoi për mediet çështjen e largimit të Umnikut nga Kosova. Ma me dëshirë kisha pa ky buxhet të shkon në zona dhe vatrat e krizës në pjesë të ndryshme të botës, qoftë në lindjet mesme, qoftë në Afrikë, sësa të shpenzohen nga disa byrokratë rusë në Prishtinë. Hoxha ndalet edhe tek diskutimet që do të bëjë me presidentin Ilir Meta gjatë qëndrimit të tij në Tiranë. Tashë do të thotë janë 3-4 tema të cilat realisht na presin. Do thotë qoftë dialogu Kosovë-Serbi, qoftë çështja e liberalizimit të vizave, qoftë andrasimi i Kosovës në Interpol. Shqipëria çdo herë ka bërë detyrën në raport me Kosovën. Referentët e tjerë ndalen tek vlerat që ky libër sjell për çështjet diplomatike të Kosovës.